dhe editoriale kontrollohen nga qeveria dhe janë për qeverin. Por tani, le të ndalemi pak tek studimi diellës që i referohet Edi Rama. Kemi të bëjmë me një metodë e cila quhet metoda e studimit të zërit, të përmendjeve. Pra, sa herë përmendet kjo apo ajo parti, personalitet, apo çfarë do qoftë tjetër raport me tjetrin. Pra, nuk kemi të bëjmë, s'ka asnjë lidhje me kapjen, ka thjesht përmendjen, kush përmendet. Dhe në këtë mes, pra sa përmendesh në lajmen editoriale, jo këtë tjetër, pra. Këtu, mesatarja e PD-s 63%. Shikoni. Kampion Ballkanuebi, pas birësimit të Ervil Saljanit. Se Saljanin e kanë futur dhe aqërin PD-s. Apo tjerë. Vjen AC2-shi edhe ky, po me ato qëllime të treta, e treta pro Partisë Demokratike si pas Edi Ramës, është famozja Java, portali më ekstremist shqiptar. Shikoni kush është. Pastaj vjen Ymer Çorapja, aleati i madh i cili ka në çdo numër të portalit minimumi 2 ose 3 artikuj për Sali Berishën. Shikoni çfarë mashtruesi ordiner çfarë mashtruesi ordiner ti thuash çdo gjë, po s'po e prishgojnë time. Pra vjen gazeta e Ymer Çorapës. Pro Partisë Demokratike, e kapur nga Partia Demokratike si pas Edi Ramës. Pastaj vjen Albeu. Pastaj vjen TV Klani me 63%, Top Channel me 62%, Shqiptaria.com me 62%, Vision Plus me 60%, Telegrafal 60%, Gazeta Shqip me 59%, dhe më hire plot, Gazet Bomba, që është kjo? News Bomb, me plot mëshirë 56%. E kuptoni ju? Mediat që sulmojnë më shumë opozitën nga mëngjesi në darkë, mediat që janë pjesë që unë i kam denoncuar para jush, shumë kohë përpara, janë pjesë e asaj tiranie mediatike kundër opozitës, janë pjesë e sistemit persekutimit politik ndaj opozitës, pjesë e shpifjeve dhe trillimeve monstruoze ndaj saj, vlerësohet nga Edi Rama si media pro-opozitare me në krye Ymer Bazen, Carlo Bolinon. E kuptoni ju tani se çfarë skandalozi është ky njeri, i cili përqindjen e përmendjes në media e paraqet si dëshmi të kapjes mediave nga opozita. Por kjo dëshmon
Kjo i bën nder opozitës. Se kjo dëshmon se opozita e vërtet ka qëndruar në mënyrën më të fuqishme.